Gjatë një konference të sotme për media, drejtori i shërbimeve publike dhe emergjente të komunës së Ferizajt, Arben Halili, ka paraqitur planin e punës për vitin 2020. Ndër problemet që qytetarët e komunës së Ferizajt ballafaqohen, është mungesa e ujit, për të cilin problem Halili tha se do të ketë zhvillime të reja në këtë aspekt. Bashkëpunim edhe me Ministrin e Zhvillimit Ekonomik, konkretisht sektorin për ndërmarrje publike. Kemi bisedu shumë herë dhe Komisionin për ujë dhe në kodrë të Ministrisë e Zhvillimit Ekonomik, edhe në kodrë të Kryeministrisë. Do të ndodhin disa zhvillime të reja në kodrë të ujit, konkretisht ma detajti i ka sqaruar Drejtoria e Infrastrukturës, e dini, për zonat e që janë pa ujë, konkretisht fshatra që janë pa ujë, Sojeva, Dardania, Zlatari, do të fillon fabrika ujë në Talinovc, po ashtu për fshatin Ngremeve që është duke u zhvillu projekte dhe po besoj që gjatë këti viti do të implementohet, ndërsa në bashkëpunim me bifurkacionin, kompaninë rajonale për Isjelc dhe Kanalizem, do të fute në menaxhim të gjitha fshatrat të cilat për momentin nuk janë në menaxhim të kësaj ndërmarrje. Gjatë kësaj konference, drejtori Halili në mes tjerash përmendi edhe planin e ri të veprimit për grumbullimin dhe menaxhimin e mbeturinave urbane. Një projekt tjetër ambiental që është diskutuar kogjë shumë do të jetë vendosja kontinjerve nën toksor aty ku i kemi, mirëmbajtja e tyre, si dhe mbi toksor në disa zona të qytetit, me theks të veçantë të banesat kolektive, si dhe vendosja disa komposterve shtëpjak. Komposter shtëpjak nuk kuptan mbetje të ushqimeve organike në për banesa apo shtëpi private, të kompostohen dhe pastaj shfrytëzohen për ple artificiale, në formë të biomasës. Plani veprimit, për cilën po flasim, nuk kuptan që ne do të më ullë më marrë vesh me dy kompani të cilat operojnë në grumbullim dhe menaxhim mbeturinave, të ndohet tereni sakt, edhe pastaj të veprohet se cilin terenin e vetë, edhe do të ndryshojnë edhe ditat, edhe rutat e qarkullimit të kamionëve, me qëllim që pastërtia të jetë në nivel edhe përgjegjësia të ditë se kujt është. Buxheti i Drejtorisë së Shërbimeve Publike dhe Emergjente për këtë vit për investime kapitale, shërbime dhe mallra është rreth 300.000 euro, më i madh se sa vitin e kaluar.